Ndoshta ndima e tyre nuk ishte e madhe, por ajo mjaftoi që 60 familje në qytetin Elbasani të buzëqeshnin qofte dhe për një ditë. Këtë herë nismën për të dhuruar diçka për njerëzit në nevojë e ndërmorën gjimnazistët e Elbasanit. Gjatë kësaj jave ata mblodhën pako me ndihmë ushqimore dhe veshëmbathje të cilat i ndanë në familjet e varfëra të qytetit. Sot të ndihmuar nga kryqi i kuq i Elbasanit, ata trokitën në shtëpitë e varfëra të njerëzve duke u njohur nga afër me kushtet ekstreme në të cilat jetonin shumë prej tyre. Duke njohur nga afër vështirësitë e këtyre njerëzve, ata bëjnë thirrje për më shumë ndihmë ndaj kësaj shtrese. Këto vit shkolla Skartodri në bashkëpunim me kryqin e kuq mbledhin fonde nga vetë kontributi nxënësve për të bler ushqime në ndihmë të familjeve në nevojë. Dhe siç mund ta shihni edhe vet, çdo vit kemi familje që janë kushte të dëshpëruara, të mizore, dhe ne në këtë mënyrë me një kontribut sado të vogël arrim të japim një shtysë të vogël këtyre familjeve. Kështu që të bashkëpunojmë të kemi sa më shumë forca për të japim këtyre familjeve. Në kuadër të fushatës së Uris, kryqi i kuq në bashkëpunim me shkollën Vaskal Todri ka mundësuar për të shpërndar disa ndihma ushqime familjeve në nevojë që ka qyteti Elbasanit. Dihet varfëria që ka qyteti Elbasanit, shumë familje ka nevojë për këto, por me aq sa kemi mundësi, ne jemi munduar të ndihmojmë disa familje që janë më në nevojë për ndihmë. Kryqi i kuq nuk është se ne po i heqim ose po eliminojmë varfërinë, por të paktën ne zbusim varfërinë. Dhe falimderojmë shumë nxënësit e shkollës Vaskal Todri për kontributin që ato dhanë dhe shpresojmë që të na mbështesin edhe shkolla të tjera institucione për të lehtësuar sado pak varfërinë e këtyre familjeve. Një ndër personat e cila u ndihmua nga të rinjtë ishte dhe Flora. Prej disa kohësh ajo jeton e vetmuar në kushte mjaft të vështira jetese. Për televizionin Skamp ajo tregon se e siguron jetesën duke mbledhur shishe ose kanaçe dhe fitimi mezi mjafton për të ngrënë. Ndaj ndihma nga gjimnazistët për të do të thotë shumë. Unë jam pa punë fare, mbledhim hekra, gjora, kështu kanaçe, çka do bëjmë ne me 700 lekë? Lajm dritat ujin. Është e vështirë jetesa për ju këtu? Po, shumë vështira. Ne po kalojmë jetën më të keqe këtu. Çfarë ju mundon? Çfarë ju mungon më shumë? Po më shumë pak kishim në vend strehim, pak që të ne rregullojmë këto spiat, edhe rrim, s'kemi gale, po jam pa rregulluar fare. Kanë lekshti shumë. Tu jam vetëm fillit. Jeton vetëm? Vetëm. Aktualisht je vetëm? Vetëm, aktualisht jam vetëm. Si siguron jetesën? Për shumë, me të punu, shesim në robën në gjo. Gjatë kësa jave, qindra të rinj u angazhuan në ndim të familjeve në nevoj duke përcjell mesajin se ndonjëherë ndima me madhe për dikë është dhurosh dashuri.